Dietra banor të rrethit të Bulqizës, në atmosferën e aktivitetit me temë mjedis i pastër, jetë e shëndetshme, kam pushtuar pedonalen e Bulqizës. Ky aktivitet festiv organizohet me datë 5 qershor të çdo viti, datë e cila është shënuar si mjeti i inkurajimit, vetmëdijes dhe veprimit për mbrojtjen e mjedisit në nivel global dhe lokal. Me këtë rast, Bashkia Bulqizë organizoi një event në pedonalen e Bulqizës në funksion të kësaj dite me praninë e gjeneratave dhe institucioneve të saj, ku qëllimi kryesor ishte sensibilizimi i komunitetit për mbajtjen e një mjedisi të pastër me tematik Mjedisi i pastër, jetë e shëndetshme.